Prokuroria Publike Speciale ka demantuar shkrimit në disa mediat të caktuara se gjoja ata kam bërë presion bitani më të ndjerin Kosta Kërpach. Ata thonë se Kërpach vullnetarisht është parakitur në këtë prokurori në cilësine dëshmitarit në kuadrë të një procedure hetimore. Bashpunimi me dëshmitarin ishte korekt dhe bëj fjal për një person të jashtë zakonshëm, kështu që lajmi për vdekin e ti ka goditur të gjithë të punësuarit në këtë prokurori. Ju njënftojmë se prokuroria posedon fakte për shumë rethana, relevante për fshire dhe për presjoni në të cilën është gjetur personi Kosta Kërpach, por duke pasur parasysh se bëjt fjal për informacione konfendenciale, të njëjtit nuk do të ndahen më opinionin në këtë moment ka njëftuar nga prokuroria speciale. Ata thonë se nëse paracitet nevoja janë të hapur për bashkëpunim me organet e rendit të cilët pohetojnë vdekjen e tani të ndjerit. Në këtë rast dëshirojmë të tregojmë se para kësa e prokurorie në dajtë ndjerit të nuk është inicioar procedurë penale dhe si njëti nuk ka pasur cilësine personit të dyshuar. Nga këto arsye, për ne është i panjohur vendimi presidentit Ivanov për ta falur këtë person, dhe ne presim përgjigje prej nga i ka informacionet presidenti, se ne kushtimisht nda i këti personit kemi inicuar procedur penale, thuet mëtej në njoftimin e prokuroris speciale publike. Ndryshe dje personi në fjali cili ishte pronari në të presit, ka gjuajtur me pistolet nga balkoni i banesës e ti drejt parkingut, duke i shkaktuar dëm material një furgoni të parkuar në parking, raportohet se bëhet fjalë për një personi cili koma parisht e i falur nga presidenti Gjorgji Ivanov.